Një molekul e but një en përmban një lidhje dyfishe në atomin e parë të karbonit. Molekula but 2N ka formulën e njëjtë molekulare, por tash lidhja dyfishe fillon nga atomi i dytë i karbonit. Dy komponimet me pozita të ndryshme të grupit funksional pra lidhjes dyfishe quhen izomer pozicional. Vini re se komponimi me formulë molekulare C4H8 ka një tjetër izomer metil 2 propen që referohet si izomer i vargut të dy alkeneve lineare. Në përgjithësi, izomerët pozicional janë të mundur në të gjitha komponimet që kanë grupe funksionale si haloalkanet apo alkoolet. Për shembull, janë 4 izomer strukturor të alkoolit alifatik me formulën C4H9OH. Ato ndërtojnë dy palë të izomerve pozicional dhe dy palë të izomerve vargorë.